të shkoni, vajza, mund të shkoni. E pra, faleminderit pra për këtë duartrokitje me të cilën mendoj që të përshëndes vajzat, po me që ato ikën me vrap, për i përshëndes pak më vonë. Falë më vla, po këtu i kishe, pëse si përshëndethe më vla? Pusha, pusha, ti sa po umbe 500 euro. Qa flet? Po kjo është vjedhje më vla, kjo është vjedhje. E qërëndësi ka kjo. Turp nuk është të vjedhësh, turp është të kapin duke vjedhur. Mirë se erdhët, faleminderit. Mirë se erdhët pra në kuicin më të ndjekur të momentit, koha jote, shovë vë. Si fillim le të njemi me skuadrat, kësaj radhe zoti Elton, juve do ta thoni i pari të ftuarin tuaj të parë. Unë kam sjell një sportiste të mrekullueshme, një rekordmene, ajo ka më shumë medalje se sa rroba në garderob, Klodiana Shala. Wow! Wow, çfarë emocioni! Mirë se erdhët pra, e ftuara e parë për sot është Klodiana Shala. Sportiste, ne na shkoj koka kaqë, s'po themi gjë. Sho, zoti Altin, pa. Kush është juaur celebrity guest? Nuk thuhet, lere thua si duash. Ai në fakt është një komentator fantastik, po sa burri mirë është. Dritan Shako Hoxha! Wow! Pra, mirë se erdhët, Çako, mirë se erdhët. Zini vend, mirë se erdhët. Me ile. Nuk ka nevojë. Mirë se gjetëm, mirë se gjetëm. Me ile. Pse? Me ile, katër veta, Dritan Çako Hoxha. Është i ftuar i zotit Altin, është vetëm një. Është Dritan Çako Hoxha. Atëre, kujdes, siç e shikoni pra, të nderuar shikues, spektator edhe telespektator, pra për sot të ftuarit i pas kemi nga spo. Dilia Troza. Nga sporti. Orti, ma orti. I kemi nga sporti, zoti Elton. Edhe pa umbur kohë, le të vendosim nofkat. Pra, nga kjo anë, kemi rekordmen, njërës të shpejt. Pra, kemi këmë të shpejta. Dhe nga anë tjetër kemi... Faqe bardha. Faqe të bardha, sigurisht. Pra, atere, atere. Dy këmë shpejt. Dy faqe bardhë. Filovi, pra. Raundi i parë, unë jam një... Tres më vete? Jam një star, zotë e tonë. Arë, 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 arë. Ashtu, ashtu, ashtu. Filojmë... Pratrojmë, që shi sa i frikë shëmë është që a flokë. Kujdes, pra, le të filojmë pa unë bërko me raundin e parë, i cili quhet raundi po. Ku ju duhet të përgjigjeni thjesht me po, ose me jo. Kujdes, pyeta e parë është, a quhet fustani i mbrëmjes, fustan mbrëmjeje, kur ti e vesh në mëngjes? Jo. E pa sakt! Pa. E sakt, pra, e sakt! E? Që ke truguar? Pa, pra. E përgatitur! Mos u lodhni, mos u lodhni. Juve sa po fituat 3.000 euro, duke që jeni përgatitur, ju lumt. Atere le të vazhdojmë me pyetjen, wow! Qfar pyetje e vështirë që nga kjo, kujdes. A në një vënd ku egziston fjala e lirë, a duhet që njerëzit të paguajnë fatura telefoni? Jo. E pa sakt. Po. E sakt, pra, ha? Ja dhe Shako. Sa po, kujdes. Ma skërceja shumë, si si salqiqe gjermone, më kës. Memorizojeni mirë këtë moment fitore e zoti Altin. Qfar bëra, unë më dhe më zbëra gjë. Kujdes, Shako. Duat ju bëj një pyetje, juve, a ju pëlqen futbolin? Asnjë lidhje s'ka me futbolin. Vërtet? Fare s'pëlqen. Wow, qëfar koincidence, sepse këtu pas kemi për ty një pyetje nga futbolin. Atere, pyetja është, pse në një burg të burgosurit a luajnë futbol me 10 vetë? Sepse në burg nuk gjenë do të një mbrojtës të lirë. Le ta verifikojmë. Wow! E sakt! E sakt! E pra! Oh.
Ishako mund të kërcesh sa herë të duash. Nuk ka asnjë problem. Po s'ma dhat me koreografi nuk kërcesh. Ah, wow, sa po fitove 1500 euro të lumtë. Fol. Kohë që ti zoti Altin sa po fitove 10 euro, nuk e prisa këtë prej teje. Wow! Atëherë me që fitova kaq euro, do bëj një stadium të ri me kaq para. Pra përgjigja ishte e sakt. Kujdes, Klodi Juve, dua t'ju bëj një pyetje. A ju pëlqen sporti? Po, më pëlqen shumë. Të pëlqen, vërteta, të lumt. Sa po fitove 6700 euro. Po bëni muhabet, ju asë është punë. Ishte një përgjigje e sakt. I kemi fjallet të harta, të harta. E pra dhe pyetja e rallës është nga sporti i notit. Kujdes, a mund të qash kur e ke kokën të zhytur në ujë? Sigurisht, vetëm se nuk i ndjen lotët në faqe. E sakt! Edhe Juve sa po fituat 5.000 euro. Kujdes pra, skuadra e zotit Elton duke që qënka, sot qënka e pregatitur për t'i fituar të të... Më në vale. Për t'i fituar të tëra, zotit Elton, të tëra. Pra kujdes, kujdes zotit Elton, duhet të përqëndrohesh. Dakor. Duhet të përqëndrohesh që të përgjigjesh gjithmonë sakt, zotit Elton. Duhet që, nuk e di, ama kap. Këndon, duhet, zotit Elton, kape mundësin, kape fatin, kape sha... Lën. Po përqëndrohë, zotit Elton, kape sha... Këtë kap shakun, kapu të shi... Kape shansin. Kape shansin që të t'jesh fitimtar. Pra, le t'i idhemi pa unë burko, tani skuadra do t'i bëjnë nga një pyetje njëri tjetrit me vlerën 10.000 euro. Pra, do t'i idhemi të kraundi patatja e nxet. Kujdes, në këtë raund, mos ja fusti pa... Taten shokur. Mos ja fusti pa umenduar pyetjeve, zotje Elton. Atere, kujdes, pyetja juaj, zotje Elton. Mësua një loj heroinet të leht. Shote Galica. Pra. Një minut. E pa sakt. O pjumi. E pa mundur. Juve sa po umbët 10.000 euro. Kujdes, le të vazhdojmë raundin patatja e nxet. Ti, zotja Altin. Qa të bëjmë në hëngre patatën të ne? Le të qasi Shako. Atere, pyetja juaj, Shako. E kam për Klodin. Okej. Mundëm? Për këtë punë jemi këtu, Shako. Si kalon lumejt pa u lagur? Në artën geografike. Ashtë e sakt? E pra! Edhe 10.000 eurot, e faqe bardhve sa po i morën këmë shpejtët. Edhe pyetja juaj, Klodi? Çfarë ndodhi me Amerikën pas e zbuluan? Amerikën kur e zbuluan, filloj të thëriste. Mërdi, kush pa mori batanien? E sakt! E pra, 10.000 euro të këmë shpejtve, i morën faqe bardhët, pra ku ishim i gjëkundi, qëfar bëmi gjësendi, loj idiote komplet. Pra, feshovëv must go on. Të vjenë për të qeshur t'ju zotë Jeltin, ti sa po umbe 15.000 euro të tjera. Novëv jo can smile. Ose, si që thotë populli, qesh mirë, kush qesh i fu. Ja vrapin. I fundit. I fundit. Natë në mirë dhe miru pafshin. Amen.